Ndrojmë tani temë, më 29 tetor pritet mbahet konferenca e 8 mbi ecurinë e çështjes gjyqësore ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Regjep Selimit e Jakub Krasniqit në Hag. Konferenca pritet të nisë në orën 14:30, siç shkruan në faqen zyrtare të dhomave të specializuara të Kosovës, seancat publike transmetohen përmes internetit me një vonesë prej 45 minutash. Më 9 nëntor në paraqitjet e tyre të para, Jakub Krasniqi e Hashim Thaçi janë deklaruar të pafajshëm për akuzat me cilat ngarkohen.